vendin tonë. Rivlerësim të mësimdhënës ve jo, mirë po vlerësim të vazhdushëm të performansës të tyre po. Rivlerësim të kredencialeve të tyre akademike, kjo nuk ka kuptim. Pasi që të njëjtit janë diplomuar si të tillë dhe nuk mund të vëmë pikpyetje në diplomat e tyre, mirë po ato pikpyetje eventuale që mund të kemi në performancën e tyre, mund të evitojmë, raportojmë dhe kërkojmë për përgjësi përmes një vlerësimi të vazhdueshëm performancës. Ato të mund të jetë mundshme të realizohet një vlerësim i tillë për performancën e tyre? Aktualisht me strukturën aktuale të vlerësimit të performancës së mësimdhënësve është e pamundur. Pra me numrin aktual të mësimdhënësve do të na duhej mbi 15 vjet që të gjithë mësimdhënësit së paku të vlerësohen një herë në 5 vjet. Pra kjo edhe teknikisht dhe praktikisht është e pamundshme, por edhe ai rezultat që na gjenerohet nga vlerësimet e tilla të jashtme vetëm nuk është hiqfare valid dhe i besueshëm. Pra nuk mundem ne me vlerësu një mësimdhënës me një inspektim në klasë një herë në 5 vjet. Pra kjo është e pakuptimt. E cila do të ishte ndoshta një formë më praktike, po edhe që do të bënte punën e saj, duke pasur parasysh ta ndjekim ndoshta hap pas hapi punën e secilit mësimdhënës. Neve duhet të insistojmë pikës pari për një vlerësim performancës të bazuar në shkollë. Pra të jepëm një pavarësi shkollave, pozitave udhëhese të shkollës, që brenda shkollës të bëjnë një vlerësim të vazhdueshëm të shkollës, të performancës së mësimdhënësve. Për me bo këta, normal atje duhet me pas drejtorin e shkollës kompetent, i rekrutuar në mënyrë meritokratike, koordinator cilësisë kompetent rekrutuar në mënyrë meritokratike, të cilët pastaj mund të mbështesin mësimdhënës të tyre brenda shkollës, ose në mënyrë kolegiale në shkollat e tjera. Mirë, po vlerësimi i performancës së mësimdhënësve duhet padyshim të jetë një proces përkrahës, jo ndëshkues. Dhe kjo duhet të jetë e qartë për të gjithë mësimdhënësit. Pasi që edhe kjo është vullneti i tyre, unë hala s'kom taku ndonjë mësimdhënës që refuzon të vlerësohet performanca, por të kom taku shumë mësimdhënës që janë super të interesuar që të zhvillohen profesionalisht me metodologji të reja të mësimdhënjes, të cilat jo gjithherë ju janë ofruar. E kur jemi te kjo çështje, a keni ndoshta komunikim me Ministrinë e Arsimit për të parë se çfarë mund të bëjmë që ta zhvillojmë edhe ta çojmë përpara edhe sistemin arsimor që ndoshta të jemi në një paralele edhe me vendet e tjera evropiane? Tash se a jemi sistemi jonë arsimor është i barazvleshëm me të njëjtën të vendeve tjera perëndimore, statistikat të raportimeve ndërkombëtare valide na dëshmojnë që jo. Pra, kemi shumë ngecje në cilësi të mësimdhënjes dhe kemi shumë ngecje në shkasi dhe aftësi që nxënësit tonë i absorbojnë dhe që u konvertohen si të dobishme për të shfrytzuar në jetën e tyre të përditshme dhe në vendin e tyre të punës. Se në thelb, kjo është edhe interesimi i të gjithëve që të kemi një fuqi punëtore të shkath dhe të aftë që do të na gjeneron ekonomi për vendin tonë. E aktualisht, nuk është edhe befasueshme shumë kjo ngjecje që e kemi në zhvillim ekonomik, pasi që ngjecja është produkt ekskluziv edhe ngjecjes në cilësi të arsimit. Pra, kësaj mungesës së shkastisë dhe aftësisë që nxënësit tanë dhe studentët tanë kanë. Unë hala s'kam takuar ndonjë biznes që është ndarë super i lumtur me kompetencën e cili do punëtor të sapo futur në vend të punës. Pra, kjo na dëshmohet kudo dhe ky është ai alarmi i vërtet për cilësinë e arsimit. Pra, na mundum mi u referu raporteve ndërkombëtare që na qesin keq. Mirë po, ajo që ka në të vërtet është dëshmi e gjendjes jo të mirë në arsim, është ekskluzivisht tregu i punës. E qartë, ku po ngjecim pra në sistemin tonë të arsimit? A është vetëm ana praktike, apo literatura, teoria, ku po ngjecim që pasaj të gjithë nxënësit nuk po dalin të gatshëm për tregun e punës, atë sa do duhet të dilnin? Ka një mori problemeve të cilat një nga një kontribuojnë në këtë problemin e theluar, mirë po ekskluzivisht në gjykimin tonë,